përshëndetje, fanë Olona, shikues të thumë dhe të radio televizionet Ora nga unë Ronaldo. Kjo është kamera e parë e fshehtë dhe me një personazh shumë të dashur, pikërisht Rezarta Shkurta, një lojë që kemi sajuar në bashkëpunim me bashortin e Rezartës, Ermalin dhe stafin e Rezartës. Fillimisht unë do mundohem që marr Rezartën në telefon dhe të lëj një takim me të për t'i bërë pasaj lojën. Alo, përshëndetje, me Rezartën po flas? Ndjes për shqetësimin, Ronaldo Sharka, gazetar. Do doja të takoheshim pak që të flisim nga afër për diçka shumë të rëndësishme. Madje as 5 minuta, ja, domethënë është shumë flesh gjë, shumë e shpejtë diskutojmë në. Okej, më çon një mesazh kur ti je e lirë, vi unë tek zyra pa asnjë lloj problemi. Në rregull, Rezarta? Të falenderoj dhe ndjes për shqetësimin. Kalosh bukur. Okej, kemi mbërritur dhe ndodhemi aktualisht tek zyrat e Rezarta Shkurtës dhe ndërkohë që ajo është duke u kthyer nga Kosova për në Tiranë, për tek zyrat e saj, ne kemi përfituar nga gjithë koha e mundur në dispozicion për të hakuar zyrën e saj, gjë për cilën na kanë ndihmuar çunat dhe gazet e stafit, kështu që vazhdoni më ndiqni me hapin tjetër. Po. Zi, ha shpejt. Ka ardhur një djalë, thotë që kalon takim me ty. Kush? Renato. Ah, është ai asaj, Silla, portale që të rriqin ishte. Masi. Ja, po e thras. O Sara, po kjo skenografia me të bardh i edituat ju me të vëthënja, dorëzuat të klienti o këtë punatën? Po, i bëri i tisi ato dhe të të ndërpa. Okej, rafsh. Ja për i trastë të qërë. O. Sire. Hajde, sire. Si ka gove? Si kam. Si ka qenë? Mirë, pëndet. Si jeti, mirë. Ndjes për shqetimi në të të punë. Si ka rrë? Tani unë ponove po thuaj se në gjithë portal të mundshëm kur ka materiale i shes, si publikoj. Unë si kam shumë qef të portalet, dhe më të nuk e dhja... Asë si kam qef, për që më marrë legën të fund ditës edhe kjo është gjithë që është ja. Tani e se nuk është asë e këndshme si bisede dhe më vjen shumë kej që ka rritur qështë atë direktu dhe më thëmë për që po të googlosh Ronaldo Sharka, shef skupe pa fund që unë e kam publikuar dhe trosh ma vitës ma kanë ndire funditës, po duke që se një personazh pozitiv, publiku do, unë kam shumë për zemë. Zdi në temë. Është pak familjare si gjë, dhe më thonë, se mi e më dhe unë në si ketë për të i bërë. Kam ca foto të uaj, që i kam siguruar, më falë, të bashortit të uaj, Ermalit, po? Me një tjetër. Të i vej një tjetër. E një femër tjetër. Janë fotografuar, janë siguruar pamje, që unë i kam dhe me gjithë të drejtën e mundshme të botë, si nga anë ligjore, si nga anë etike, gazetareske, profesionale, kam akses të publikoj ku të dua unë. Kështu që ka një farë shansi të rast për ju që mos publikohen. Edhe njërë, se s'të kuptova. Ta një ideja është tjilë. Po. Unë i kam të fotot, dhe në qësit të fotot publikohen. Pra ti edhe njërë, po më thua që ke fotot e Ermalit. Ermalit me një femër tjetër. Aha. Mund edhe t'ju atë regoj, një se kam shumë si fotot. Pa një në qësë më vendos që këto fotot të publikohen nga portali më i lexuar në Shqipëri, deri të më pak i lexuar dhe bëhet një boom mediatik, si të mos kërë shasti për familje, për tradhti, për qështë... Po talë, dhe... Që është kjo? është ne i shaka? Shëtë e foto? Po, dhe që ka ti kjo foto? Pa, nuk është një Ermali nuk është? Po, mi më shumë bukur, është i ullur me një zonë, edhe? Po, mi të tërgët një tjetër. Ta zmadoj që ta shofë më... Po, ta zmadoj jam. Po, dhe që kërkon të ta një kërës? Do shta është jo profesionale, por që në fundit të së shpune ime si që dhëtë gjithë botën, do shta s'jo pëlqenë si gjë, por që mund të regullojmë ndryshe. Që tipit? Gjobë për shumë e shpëtuar, po një farë pakese personale këndrejt me. Që është? 5.000 euro.
Pra ti mua, me stil pas stil, tani po më kërcënon me sa po kuptoj. Jo, s'është kërcënim. Po të fare. Thjesht po të ndihmoj. Do të thënë ti ke fotografuar tim shoq, po. Që mund të jetë me një familjar. Po pra, me familje nuk puthet në buzë, nuk përqen foto në këtë lloj. Pa të se ditja të dim ne, do të thënë edhe nuk diti marrëdhëniet se si qyshte, dhe ti guxon, ti guxon. Dhe bje në zyrën time dhe po më kërcënon mua, dhe kërkon 5000 euro. Unë ditë them që... Ti që ta dish, unë sa po erdhe, dhe ti besoj e ti që kjo që ti sa po bërë e dënohesh me ligj, dhe në hapur për të gjë minimalja. Me ligj, sepse një telefonat larë... Pra ti guxon, vjen në ambientin tim dhe mua më kërcënon... Po pra, një telefonat larë... Nëse ty të pëlqen burgu, me këto kërcënime që ti po më bë, atëherë do e kesh dhurat në mua, sepse unë sa po filmova të gjithë bisedasit që ti sa po e bërë. E para, e dyta këto foto i dashur mund të publikosh sa të kesh shef, po flasë. Yes. Këto foto mund t'i nxjerrësh edhe t'i argëtohesh ti edhe publiku që të ndjekësh. Dakor? Se lutem tani çose jam zë. Se ti nuk të dhim se familja e bashkëshortit publiko edhe video shkoj unë edhe në burg bashkë foto. Ço lutem. Nuk të intereson ti publikoj? Ço. Hajde. Po pyes një herë foto. Ço ti publikoj. Për jashtë. A ti publikoj foto? Për jashtë tani. Faleminderit. Kërkoj. Gjet. Hajde. Le. Vish pak se duhet të flasim çik. Po vonon, ne një orë ca. Të gjitha. Jo, hiç. Hajde se të pres. Dhe ne gjon. Jo, jam rregull. Kusi. Në rregull është. Çam. Hajde, çam. White balance, se ishën qik shumë e verë. White balance, ha? Edhe da neutralizosh pak, e në regull ishtë. Oke, e po për të vintajit të tjerat? Në regull ishtë, gjitha i pash. Oke. Për sa bonohet, se... Bese e për një orë, e në këllim. Oke. Një orë, vetëm... Vetëm white balance? Jo, janë gjitha të planet të këtek, do më bërë gjithë planet të këtek. Mishtë. Se janë gjitha të futin aftër. Fetos. A me një rezovë. Ha? Kote me ta bërë një... Me ta bërë një pyte. Ku ishe për djetë? Me kë ishe për djetë? Ishe me landin apo ishe me landin? Nuk po bësha ka Ermal. Ermal nuk po bësha ka. Më erdi tani, para s'ka 2 minuta, më karë një tip gazetari. Një nga këta qerat e veqët. Kërcënoj, do më thëndon të 5.000 euro, që mos të publikon të disa foto që të kishe bërë ty, zotri së tënde. Të kishe bërë foto Ermal, me landin. A ke që me landin? Pra me landin t'kam bërë fok. Po, me landin puthesh ti? Puthesh? Ha? Ti do numërin sjarohesh? Jo, mi e pëti mua numërin e landit, e landës tëndet, sjarohe mu me landën. Ua, jenë të rezitit? Do me thënë, mu, a i të rezi Ermal që po thua. Ermal Hoxha, si në regu në dukesh. Jo, do të ka fluturuar të bileku në dukesh, si në regu.
Pra ti po shqetësohesh që truaj unë imazh. Normal, normal, si e, nuk je, nuk je... Gjo, a ka mundësi ti lëmë fjallët edhe të vish urgent këtu? Jo, seriozisht, urgent? Normal, tani, urgent të vish këtu, tani. Urdo. Si e zgjite, qatë, si poleti ma të djallë, me këtë djallë poleti? Po ti se një, se një farë, se di farë kush është këtë djallë, si pas ke folër ti folët i me të djallën. Bashkëpunues shumë mirë me ne dyre Ermalin, ai ta bëri gjithë. Juve njerëz bëri rrok për të mua. Ka. Ja vash të mirë.